pasi kemi uh, mbarimin e, mbajimin uh, e, lëvizjes nga uh, pika 5 në pike A, pra lëvizja këtu, dhe fillimin e qetsimit të marketit nga e, uh, kjo uptrend, ku e kemi shpjeguar dhe në videot uh, e më pashme, atere uh, nga pika A do presim lëvizje në pike B, e cila do formohet midis midis pikis 5 dhe A. Ate për të ditur se ku do formohet ku do formohet pra pika pika 5 ne do përdorim do përdorim Fibonacci do përdorim Fibonacci dhe do vendosim nivelet nivelin 0 në pikën A dhe nivelin nivelin 100% tek pika 5. Atë një nga zonat ku mund të formohet pika B nga uh, mbajimi i pikës sa është zona midis uh, nivelit 61.8 dhe 50. Ktu në këtë zonë do të thotë zakonisht do zakonisht krijimi i i pikave ose i higher low Uh, higher high lower high lower low. ë uh, mund të ndodhi edhe tek 78.6-a, nëse qofse nuk ndodh në 61.8, atëherë mund të ndodhi tek 78.6-a. Un po e shpjegoj ë uh, uh, po e shpjegoj për uh, zonën 50 dhe 61.8 pasi në të shumtën e rasteve ndodh uh, në këtë nivel. Atëherë markojmë domethënë nivelin E, e, zonën nga nivelli 50 në e, nivelin 61.8 dhe këtu do shohim pra e, këtu do shohim performimin e e, e pikës B në në këtë nivel. Qëllimi në këtë video është të shpjegoj se si mund të kapim lëvizjen siç thamë nga pika B në pikën C, pra në pikën e fundit Uh, ku marketi uh, bën qetsimin e ti uh, nga një trend. Ate në qovë uh, në pikën B uh, do kemi pra uh, në qovë në pikën bë do kemi uh, do kemi një zonë konsolidimi thyërje pra në një time frame të ullët si që shpjeguam tek pika 5, Uh, një zonë konsolidimi në një time frame të ullët, ku mund të themi 4 orash, një zonë konsolidimi dhe thyreje, pra uh, pra formacione që unë i shpjegova të këpika 5, si zona e konsolidimit, dhe në qovë uh, do kemi pra një thyreje për poshtë, të kësaj zone, atëherë ne marim të mirë qenë që pika, e, pika B këtu e, është formuar, pra pika B në këtë pjesë është formuar. E, dhe e, do shuizojmë pra lëvizje nga pika B në pikin C të këti marketi. Dhe e, ajo që ka mund të ndodhi pra në këtë lëvizje, është që mund të futemi sell më poshtë se sa e, pika B, pasi duhet të presim konfirmimin e formimin të pikës B, dhe targetin gjithmon do e vendosim në nivelin minus 27 Fibonacci, dhe stop plus i pak më lashtë se niveli 61.8, ose pak më lashtë se zona ku pika B është formuar. Dhe e, marketi në qovë se formuar pika B, lëvizjen më të zakonshme të ti e bën pra nga pika B në këtë zonë në pikin C tek nivelli minus 27. Mund të ndodhi që kë nivel mund të do me thënë pika C të, të formohet dhe tek minus 61.8, po ne do, do kemi qëllim vetëm, vetëm targetin minus 27. Ate, përvej zonës të konsolidimit për të konfirmuar formimin e pikës B këtu mund të kemi dhe si shtam një double top në 4 orash e cila do na do na konfirmonte ndryshim trendi dhe formimin e pikës e b në këtë nivel pra në nivelin në zonën midis nivelit 50 dhe 61.8. ë kjo është pra mënyra se si ne do caktojm pikën b dhe si do e shfryzojmë atë si do e shfryzojmë atë lëvizje nga pika b për formimin e pikës e pikës c në një, në një uptrend